Këtu në Shtetet e Bashkuara ndodhet për vizitë kryetari I bashkisë së Pukës, Gjon Gjonaj. Ai po takohet me komunitetin pukjan që jeton në Shtetet e Bashkuara në Amerikë. Zotin Gjonaj e kemi këtu në studio. Zoti Gjonaj, mirë se vini. Mirë se u gjej dhe faleminderit për ftesën. Nga kontaktet që keni pasur takimet me komunitetin, a u bisedua lidhur me bashkëpunimin dhe ndihmën që mund t'japë ky komunitet për bashkinë tuaj? Në vazhdim të një takimi para 4 mujor që organizoi shoqata Sofra Pukjane, ku për cilën e kanë etiku, e kanë pagzu me emrin Sofra Pukjane, dhe për cilën të regon në bujarin dhe mikpritin e madhët Pukjanëve, dhe devotshmërinë e këtyre Pukjanëve që e për shumë e shumë shkaqe të ndryshme emigruan gjatë viteve të para demokracisë dhe mbas demokracisë. Edhe intervista ime që po bëhet sot drejt për drejtë këtu vjen pas një takimi me disa eksponentë kryesorë të kësaj shoqate, të cilët shprehen nga dishurinë e plotë tyre për të dhënë një kontribut të çmuar në lidhje me rehabilitimin e zonave të abandonuara, të cilat për shkaqe të ndryshme që zgjidhen të kësaj pjese të demokracisë të stërgjatur, shkaktoi plagë të shumta në fshatet dhe zhvillimi rural mbeti në ato kufi minimal. Prandaj edhe ato sot janë më të angazhuar se kurrë për të risjellë të këta vende banimit të tyre, ku të rregullojnë mënyrën e jetesë si kanë pas dikur, se ato janë shtëpi banimi e mbi 100 vjeçare që tregojnë historinë, tregojnë qendresën, ku vendet që kanë bërë burrat dhe duke rehabilituar këtë zonë, ato jo vetëm thjesht që bëjnë një shërbim të vëhyr e biznesit të fushën e turizmit, por ato hapin dhe vende të reja në punë për punësim të atyre familjeve që jetojnë në ato zona, të cilat realisht janë në kufit e varfërisë madhe. Varfëria në Pukë është ndër më të lartat në zonën e Veriut, krahas disa qyteteve tjera, zonave tjera. A mund na thoni pak se si është gjendja dhe çfarë po bën bashkia për të lehtësuar këtë vështirësi për për familjet e varfëra? Efektivisht ne vim në këtë pozicion mbas një situatë jo të këndshme për komunitetin pukjan, për gjendjen e rënë ekonomike dhe sociale, por me ardhmën e detyrë të bashkisë me stafin e ri, kemi bën një analizë plot të thellë ekonomike financiare për gjendjen e tyre dhe për mundësitë e kapërcimit. Ne trashëgojmë edhe një deficit buxhetor nga paraardhësat tonë, sa 60% e buxhetit tashëm që kemi ne sot aktualisht si bashki, por ne kemi marrë gjitha masat për të parandaluar më tepër kesimin dhe për të riparuar të gjitha ato tmeta të cilat janë të trashëguara nga paraardhësat tonë. Cilat janë? Dhe këto nuk realizohen lehtë vetëm me fjalë, vetëm me efori. Por ne kemi marrë gjitha masat me projekte të ndryshme, si të cilët janë ato që na çojnë drejt përmirësimit dhe drejt punësimit. Kjo është rruga më e drejtë, rruga më e mundshme, rruga dhe më sakta për cilën ky komunitet ka mundësi të lëvizë përpara. Duke i krijuar një kusht, duke krijuar dhe një standard të atij niveli bashkohor, sot ne realizojmë atë të cilën është kërkesë të gjithëve. Prandaj kemi marrë të gjitha masat teknike organizative për të pasur një administratë eficiente, për të pasur një administratë të re. Dhe sot unë në administratën time kam mbi 80% të ri, ku nga këto 80% të ri, 60% janë femra, gjë për cilën ato nuk kanë një eksperiencë madhe, por kanë dashurinë e madhe për punë dhe kjo më gëzon më pa mas dhe më jep kurajo për të thënë se gjitha ato detyra që kam ndaj komunitetit, për mos mu sjell si padron ndaj komunitetit, por për mu sjell si shërbys i komunitetit, unë do t'i realizoj me këtë staf, me këto përqendrime, me këto projekte të cilat janë me taman që më japin me kuptuar se ky staf nuk është për vetëm për një zgjidhje të mesme, por është për një zgjidhje shumë më afatgjatë. Rreth i Pukës është ka qenë i njohur për minierat edhe për shfrytëzimin e pyjeve, ndërkohë që pas viteve 90 kjo është bërë pothuajse e pamundur. Tani u po flisë për projekte, po konkretisht përderisa ka pasur një ndërprerje të ardhurave ose të punësimit në këto dy sektor. Si ka qenë ndikimi dhe si mund të rregullohet kjo, do të thënë, kjo rënje për shkak të ndërprerjes së këtyre industrive? Është e habitshme, por shumë e vërtetë, se Puka si qytet ka përmbush 28% prodhimit kombëtar me pasuri nëntokësore dhe me materiale drusore.
gjë për cilat u deshën shumë vite për ta shkatruar, për ta shuar atë deri në fund. Por ne kemi bënë një studim të jashtëzakonshëm, të plot gjatë këtyre viteve, meqenëse që kemi kontingentin e specialistëve me provojë, me eksperiencë dhe kemi bi 25 projekte, të cilat përmbushin më së miri riparimin e pjesëshëm të atyre dëmtimeve që kemi. Ne sot kemi mbas hapjes të drejtës jeshile për monitorimin që u bë, ne as edhe një material drosor më nuk do të pritet më pa kontrollin e sektorit pyjor, por që do të jetë licencuar një ose dy firma. Po këto vendime janë marrë nga qeveria dhe po zbatohen nga ana jonë. Ajo që është më kryesore nga ana jonë është për një drut prem pyll sot nuk mund të bash vetëm 10 mbjellje, jo më pak se 10 mbjellje, gjëra të cila do të na përmbushë atë deficit të cili është trashëguar gjatë këtyre viteve. Ajo që është më rëndësishme është që projektet janë dënjitoze, të studiuara mirë, ku tregojnë të gjitha llojet e procedurave, të gjitha e mundësitë e zhvillimit të sektorit pyjor. Dhe ata që i shkaktuan brezave ne, të jemi në gjenje të paktën të riparojmë deri diku, sepse kjo gjenje e ka qenë e vendin në katastrofë të madhe mjedisore. Po lidhur me sektorin e minjerave, ka hapa për rigjallërimin e tij ose është për të ardhur keq, se siç e përmenda edhe pak më para, 28% e prodhimit të mineraleve i ka përmbush Puka në sektorin e nxjerrjes së propunimit të tyre, pra në sektorin kombëtar. Dhe sot edhe ato që janë dhënë nga 7-8 vjet të fundit është bën një masakër. Një masakër po bëhet konkretisht për ta rregulluar. E cila një masakër e cila ka shkaktuar plagë trana. Sot ndodhemi në një gjendje shumë trond, ku në mënyrë të pa arsyeshme kemi ndërprerje të marrëdhënieve dhe kontratave në mënyrë të njëanshme për kontratat kolektive. Megjithatë, ne duke pas parasysh këtë gjendje aktuale që ndodhet atje, negocime me Ministrinë e Minjerëve dhe të gjitha negocimet tjera që po bën qeveria drejt për drejtë, ne jemi në rrugën e marrë dhe kemi besim që mbrenda muajit shtator-tetor kjo ushtrihet pa punë, të cilat zori të gjitha të njerëz pa punë dhe këto janë një kosto për bashkinë Pukë. Ne po punojmë me çdo kush për të realizuar, për të kanalizuar dhe për të sistemuar aty ku duhet në mënyrë që procesi të vazhdoj dhe mos kemi problematikat nërshme të tila të cilat dë nasilin shumë shqecime ekonomike financiare. Si e gjukoni ju efektin e reformës teritoriale, qëfar ka sjell kjo reformë teritoriale për rrethin tuaj? Efekti i reformës elektorale është një ndër reformat më frut dhënëse që ka bo qeveria shqiptare. Ajo më theni është bile e guri provës e cila qeveria po provën më së miri konkretisht në kushte konkrete sot e prioritetet dhe sa të avantazhuar është kjo reformë. Dhe sot themi si janë eliminuar gjitha shpërdorimet, është rrit e ardhona financiare dhe edhe gjitha to pafsina, nepotizma, korrupsione që kanë kënë nëpër ish komunat, sot është kanalizu dhe e në vunë në vendin e punës njerës profesionist me meritokraci të cilët posilin treja në procesin e shërbimin dhe i qytetarit. Dhe kjo është ajo me avantazhumja. Zotin Gjonaj. Po ashtu edhe projektet e cila nda janë akordu ne, janë nën kontrolin e parë dhe të prekshëm nga populata, duke u bën shumë transparente, njërë që mos kemi abuzimin në këtë fush. Ju falenderit, Zotin Gjonaj. Falenderit edhe për jush.